Presidenti i zgjedhur nuk është në të mirë. Qyrmi çka bëhet. Inshallah bëhet mirë. Çfarë do t'i bëhet? Mirë, po ndanim edhe pak te historia juaj. Në veçfaqen tuaj shohim edhe historinë e këtij librit që është një amerikane në Kosovë. Ju më treguat që më nuk mund ta gjejmë apo Nuk mundet me gjej si kështu, veç mundet me gjej shumë lehtë online, në website-in tem janetreineck.com. Aty është libri pa pare, e kam dhonë pa pare, se unë kam shkru për Kosovën, është në anglisht edhe në Shqip, edhe kam shkru si dhurat, se qëfar mikë priti më ka dhonë Kosovë, që ka më ka dhonë Kosovë, më ka ndryshu krejt jetën Kosovë, edhe e qështu. Jeni këtu ju vetë, në opoj, në optimin të uaj, në opoj. Thuani, në veçfaqe shuan që ju keni 4.000 fotografi dhe 25 orë videogjirime nga Kosova në vitet e 80-a, në atë kohë. E shumë më vjen mirë, edhe ato jam në website. Ju që keni, kam qenë në dasmë të uaj dhe në përshatra, në qatë qaj verëzë në Kosovë, në Nopoj, që është festa që nuk janë në qera regjore, verëzë, si Prag pranë verës aty. Nesë, po, jeshtë shumë rëndësi që më vjen mirë që kam pas kamera, aparatën qëto vite kur njërës kanë pas, dhe nuk kam hala qëto video, kam mujtë me dokumentu një jetë që ka shduk gati. Rastësisht, e hapa, se po cilët mua beti nga politika, Clinton është këtu. Po e kam, edhe Clintoni ja kam tregu qëto fotografi të Clinton, ku janë ata, kur kam qenë me Clintonin, Unë kam të regu që me Clintonin, me rrugovën edhe me Clintonin, se kam vizitu Kosovë mas ljuftës edhe jam këthu me do fotografi me flamur të Amerikës në përkatundin madhë. Ajo më ka dhënë një përshqypje shumë thellë edhe bashkë aj ka qenë në Santa Barbara edhe kam një ku është edhe kam shku atje, kemi bisedu për Kosovën, aj u prek shumë, aj e shumë i vedi shumë qka, qëfar roli ka lëjtë në Kosovën, kuptohet. Qfar momente të bukura, qfar historie, qfar lidhje juaja me Kosovën. Ju thatë që keni qenë me djalin këtu. Êshtë lidhur aji me Kosovën dhe si e ndjenë? Po, edhe një Amerika. Aji është gjithë shqiptar, djali jem, edhe një aji shumë krenaqër shqiptar, edhe aji shumë ka përkra që unë kam dru krejt jetën, tam 70 vjetën kam plak ma, po e kam dru jetën me ardhë me jetu në Kosovë për krejt, kam kru një pun të madhë aty, kam themilju një organizatë jo qeverëtare aty, gjysë milion dolar bledhem qëto vitë për Rwanda edhe Ukrajine, po, edhe do të thëtë, djali em edhe nusja prekile, ata kam përkra shumë që jam ardhë këtu në Kosovë me jetu. Êshtë një farë, është sen shumë e qërdit me me bo, noshën që kam une vetë me ardhën Kosovë, shumë po më përqenë këtë vend. Edhe këtu përdoni me vazhdu me jetu edhe ma tutje. Po, deri në fond. Deri në fond, Kosovën e keni zjetë. Po Ruanda, keni qenë në Ruanda, po Ruanda zëtëm, gjithëve të shkoni në Ruanda dhe i dërgoni ndihmat. Po, kemi lidhë me Ruandën. Jemi prej 2013, do thëtë unë kam themelu World Dance for Humanity, do thëtë vale botnore humanitet në Amerikë në 2010, edhe prej që atëherë prej nisja kemi dhënë, krejt pare që kemi bledhë prej valtarëve edhe prej donatorëve, kemi dhënë, s'ka marrë asë një dolar, ka qenë voluntar puna për mu, që ato krejt vitë do thëtë 14 vjetë, edhe kemi mujtë, në filim kemi punu në disa vendat tjera, në Guatemala, në Nepal, në Kenya, në Ghana, në Liberia, kemi punu në disa vendin thrushme të Afrikës. Më një fund kemi gjithë një projekt shumë të mirë në Rwanda, do thë prej 2013 punojme aty, punojme me 14.000 njerës në 28 kooperative rurale, edhe unë jam qëto ditë në kontakt ashtë me Rwanda, do thë sot me ljopë, me vichet, kemi do vichet të reja që janë linë sot në Rwanda, do thë me token, me arsimi, kemi themelu 20 biznesa në Rwanda, puna jonesht, po, edhe në Ukrajinë, kur ka njës ljuft atje në Ukrajinë, kemi shumë të Ukrajinë në Santa Barbara, ku jetoj une,
edhe na kanë drejtuar të partnerët që këshyrin për fëmijë që janë pa prind, që kanë dekë në luftë, edhe refugjate, edhe çdo muaj në Amerikë në Santa Barbara po mbledhim $5,000 çojmë aty. E tash që kemi në Kosovë, World Dance Kosova. Do thot vallet botnor në Kosovë, kemi themeluar në shtator 3 herë në javë. Edhe ata tash po mbledhin parë, ata po japin pak parë për ato orat, edhe mbledhim, edhe bashkojmë me parë në Kaliforni që shkon këtë muaj e kemi krejtë bashku $25,000 kanë bërë në Kaliforni, ne kemi dhënë ata që kanë mungu. Edhe në Ukrainë kemi dhënë, kemi bërë një punë të mirë. Prej Kosovës kemi bërë punë të mirë edhe në Ukrainë. Edhe për Ukrainën me anë të klasëve të vallëzimit. Ja, tani po I shohim edhe disa fotografi të traditave shqiptare. Shkoni edhe matutje tash në këto vite në Dorsma apo nuk po? Po shkoni. Qysh po ju duken Dorsmat krahasu me këtë kohë tash? Që edhe ku janë? Tash kam qenë shtunën aty në Çaçmi, ja, has. Po Tash dasmët janë në për hotela dhe edhe muzika sësht basht talava pak sësht basht muzika ime, por kemi bisedu pram në ora, që ora kemi të hanën të mërkurën bramje në 6:30 shot, edhe qëtunin në mëngjesi kemi në najmë frashri, nëse kemi qëto vale, e tash